Shikues Vision Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në pjesën e shikimit e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushterak. Shqipëria e ditën e sotme do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme për shkak të kalimit gradual të një fronti të ftohtë atmosferik, shoqëruar me masa ajrore të lagështa me origjinë deri perëndimore. Moti pasorëve të mesditës do të jetë me vranësira të dendura me rreshë shiu, të cilat përgjatë ulësirës perëndimore do të jenë me intensitet deri të lartë në formën e rrebeshjeve, stuhive, shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Në pjesën tjetër të territorit, rreshjet do të jenë me intensitet deri mesatar në formën e shtrëngatave. Ndërsa Iram do të frymë drejtim kryesor nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare 3 deri në 12 metra për sekond. Ndërsa përgjatë vijës bregdetare era do të fitojë shpejtësi deri në 22 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatikë dhe Jon të jetë i lartë i forcës 7 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 6 deri 24 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri 29 gradë dhe në bregdet nga 13 deri 27 gradë Celsius. Përse i përket ditës së mërkurë, Shqipëria pritet të ketë një përmirësim të lehtë të kushteve atmosferike si pasojë një situate pasfrontale. Moti i parashikohet fillimisht me qellime dhe me alternime brendësirash. Pasorëve të mesditës, moti do të jetë me brendësira mesatare deri të dendura. Në orët e mbrëmjes, brendësira do të shoqërohen me rreshë shiu me intensitet të ulët dhe lokalisht mesatar në formën e shtrëngatave në pjesën më të madhe të territorit. Ndërsa era do të vijojë të frymë drejtim nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 9 deri 19 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 11 deri 26 gradë dhe në bregdet nga 13 deri 25 gradë Celsius. Përse i përket rajonit e Ballkanit, për ditën e mërkurë ai do të ndikohet nga kushte atmosferike relativisht të qëndrueshme. Moti parashikohet me qellime si dhe me alternime brendësirash kalimtare, të cilat heraherës do të jenë deri të dendura. Kryesisht në pjesën e dytë të ditës, përgjatë pjesës perëndimore në orët e mbrëmjes do të kemi rreshë shiu me intensitet të ulët. Përse i përket kontinentit evropian, për ditën e nesërme kontinenti Europian do të ndikohet nga depërtimi i disa sistemeve frontale të thella dhe të lagështa me origjin nga Oqeani Atlantik. Moti i parashikohet i vranët me rreshë shiu në formën e rrebeshjeve dhe stuhive. Përjashtim këtu do të bëj Europa qëndrore dhe ajo juglindore, e cila do të ketë mot me qellime, por pa munguar dhe vranësirat kalimtare. Këtu kemi përfunduar, në falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.